opinion para prak për çështje, po themi, jo kaq ligjore, juridike, apo të hyet kaq shumë dosje, se në vim do rikthehem edhe me kokën edhe me ju për proces diam, po dua t'i marr një opinion Enton Abilekajt dhe pastaj Endri Shabanit për atë çka pat sot. Enton, e kam dëgjuar edhe opinionin tënd, po ashtu edhe opinionin e shumicës për mënyrën si u ndalua meta. E lëm pas këtë gjë. Flasim për dosjen, flasim për faktet dhe flasim për reagimet që erdhën, që nga përplasja e metës sot me Dumanin, në e raportuar nga gazetarët, po ashtu edhe tek deklarata e zonjës Kryemadhi. Çfarë ndjesie të krijon dhe çfarë mesazhesh merr? Shikoj, ne nuk mund të flasim dot për çështjen në kohën që aty është një çështje që ato nga spaku ende në tim. Nuk duhet të merrem me themeli, nuk duhet të them që është i fajshëm apo i pafajshëm dikush. Sigurisht që ka provat pak kundërshtueshme aty që i përmendën dhe kolegët në këtë dosje. Duhet të parë se si do zhvillohet procesi. E rëndësishme është që kur bëhet fjalë për çështje të rëndësishme politike, të mos ketë gropa në për çështje që të krijohet ideja se ka një sulm politik. Kjo është shumë e rëndësishme. Sepse këtu kompromentohet drejtësia dhe gjithë veprimtaria pastaj është në bumerang. Prandaj nuk duhet të ketë gropa, nuk duhet të ketë mungesa të fakteve dhe të provave në dosje, që gjithkusht të dënohet me të drejtë dhe opinioni publik vetë të jetë i bindur që kjo nuk është gjuhë distrikash, por është një vënie drejtësisë në vend. Kështu që e vetëm ai që vlen në këtë rast, për ato që thotë për debatin mes Medës dhe Dumanit sot, fyerjet e tjera e tjera, mendoj që unë kam qenë përball zotit Meta dhe që kur filloi të sulmonte Dumanin me fyerje, dhe i kam thënë që kjo nuk është sjellje prej politikanit dhe nuk besoj dhe nuk e ndaj kurrë fyerjen ndaj kujdo figure që kryen detyrën e vet, sado me probleme, sepse marrëdhëniet janë institucionale, nuk janë personale. Edhe marrëdhëniet personale nuk fillohen në këtë mënyrë, me fyerje dhe me dhunë psikologjike ose verbale. Dhe jam kundër çdo marrëdhënie të tillë, kuptohet. Kështu që mendoj që secili duhet të ndjekë procesin, Meta, zonja Kryemadhi e tjerë me avokatët e tyre, të merren me argumentet, mos merren me fyerjet dhe me sulmet personale as me shantazhet, deri në fund të derisa të marrin një përgjigje nga drejtësia. Nga ana tjetër është drejtësia që i takon të jetë shumë skrupuloze në akuzën që do të ngrejë dhe në procesin që ka marrë përsipër, që nesër ne të jemi të qartë dhe të qetë se është vetë drejtësia në vend dhe nuk është bërë gjë distrikash. Shabani? Shiko, unë ndryshe nga zoti Abileka duhet merrem me dosjen, më sa ka qarkulluar në media. Sepse unë mendoj që kjo është një çështje sikur se përball drejtësisë, ashtu. Si ideja Bileka është mos ta gjykojmë ne. E kuptoj, po unë dua ta gjykoj. Unë dua ta gjykoj, sepse aty në SPAK, në GJKO, do bëhet një gjyq penal ku zoti Meta ka përfaqësues të vet, ka ndoshta avokatët më të mirë paguar në Shqipëri, do ta mbrojnë, do ta argumentojnë, është një çështje penale. Ndërkohë zoti Meta dhe zonja Kryemadhi janë politikan, kështu që ne na duhet bëjmë edhe një debat publik, pra debat politik. Dhe çka kam parë unë nga ajo që ka qarkulluar, nga dosja që ka qarkulluar në media? Kur e lexoja, ndjeja një indinjat të jashtëzakonshme të pabarazisë që është ndërtuar në këtë vend. Pra, unë shikoj se si një çift i ri, profesionist të rinj, pedagog, gazetar, avokat, duhet punojnë dy jetë për të blerë një shtëpi. Një politikan që ka ardhur me këmish, me kuadrate, nuk është biznesmen, ka jetuar gjithë jetën me rrogë shteti, jo vetëm që ka vila gjithandej, po i ankoi oligarku pse se ka me hamam. E dyta, un kam parë se si 12.000 euro harxhohen në një hotel Four Seasons në Paris, nga më luksozë për par Beyoncé, që 12.000 euro është qiraja e dy viteve të një çifti të ri. Un kam parë prindet e mi që kanë punuar një jetë që 13 vjeç në fabrikë, të cilat u privatizuan dhe u shitën, dhe të dy bashkë për 2 vjet nuk i bëjnë 5.000 euro bashkë, ndërsa këto 5.000 euro ajo i kishë shkonë të blinë të çantë Milano. Si është krijuar kjo pabarazi? Dhe SPAK-u aty ka bërë një punë të jashtëzakonshme për të na treguar të gjithë sistemin. Dhe ky sistem është ngritur kur grupet kriminale emërojnë deputetët, kur oligarkët porosisin ligje
për të menaxhuar burimet natyrore, për të krijuar monopole të cilat del nga dal pasurojnë këta dhe na varfërojnë gjithë të tjerëve. Kështu që padyshim unë duhet merrem edhe me këtë, sepse kjo duhet shmontohet dhe në fakt kjo po ndodh. SPAK-u po bën një punë të jashtëzakonshme për të çmontuar këtë sistem që është ndërtuar në 3 dekada. Dhe ajo që ne duhet shohim është që këtu po fillon një epokë e re. Në qovë se ne i bijem fatit me kokë, është tjetër diskutim. Thelbi është, SPAK-u duhet të fuqizuar më shumë, duhet të mbështetur më shumë për ta çmontuar këtë. Por kjo është përballja e tyre, llogaria e tyre përball drejtësisë. Ata duhet të jamë llogaritë përball votuesit. Dhe SPAK-u, duke hequr grupet kriminale, duke çmontuar këto fije, duke arrestuar ata që na kanë vjedhur dhe duke sekuestruar pasurinë që përdorej për bler vota, do i japim mundësinë atyre që të dalin përball votuesve dhe të japin llogari përball votuesve. Dhe unë mendoj, bindja ime është që vetëm të rinj, të cilët nuk janë pengi dosjeve të kaluara, nuk kanë borxhe oligarkëve, se si kanë marrë vila me hamam, nuk i kanë as nuk kanë bërë pazare me njëri tjetrin, dhe të cilët kanë interesin ta shemin këtë sistem një orë më parë, mund ta sillin ndryshimin këtë vend. Tanë ky është optika ime, kjo është optika ime politike. Pastaj padyshim që ka dhe një optik penale që zhvillohen paralelisht. Shiko, unë jam dakord me Endrin, se nuk është problemi ish, ne nuk kemi një dosje të plot të dalë për ta parë. Kaq sa ke thotë edhe Shabani Abilekaj. Po ne s'kemi, pra ne kemi ca copëza të hedhur në media, të cilët nuk kanë, nuk na japin asnjë bindje të plot për një çështje, no? Do të thonë, është ndryshe për shembull për dosjen e Zotit Berisha, për dosjet e 5B-s që ne kemi parë dosjen e tij, mund të japim një gjykim ne, sigurisht më ai sot dim, si gazetar, si politikan e tjerë, sepse është detyra jonë që ta kemi të hapim ne një mendim dhe ta kontrollojmë të pushtet, no? Është punon mirë apo jo etj etj. Pavarësisht ekspertizës. Kështu që edhe në rastin e Medës do ndodh edhe kjo, ne do të diskutojmë për të Medin, por në Medë që do kemi një dosje të publik të plot. Ajo dosje që jo me këto copëza që janë aktualisht thua. Mu aq më thon për ta parë paparazin, ë? Po që shohim sigurisht janë revoltuese, se nuk mund të themi ne që janë kënaqësh kur i shef pastaj kemi punuar një jetë. Zoti Abileka, punon një jetë, do të thënë ky popull, sot mas 34 vitesh akoma detyrohet të çojë fëmijët jashtë, ndërkohë që pasuria natyrore që mund përdoret për ta pasuruar këtë kombë është privatizuar nga ligjet që merren në porosi. Ne e dinim këtë se na i thotë Transparency International, por tani e kemi parë me prova nga SPAK-u. Po padyshim që është ndinjuese kjo. Sepse ajo pasuri natyrore që na përket gjithë, këto monopole që pengojnë tregun, që nxjerrin nga tregu konkurrencën, që dobësojnë ekonominë e tregut dhe mundësinë që çdo i ri apo çdo njeri të futet në treg të konkurrojë, të gjitha këto e kanë varfëruar këtë popull. Dhe kjo është padyshim që kjo është shumë e rëndësishme politikisht. Pastaj diskutimi penal, ata do ta japin llogarinë SPAK, ne as nuk i mbrojmë, as nuk i fusim dot në burg këtu. Nëse nga kjo i thotë Endri, unë them që mendoj që në fakt është e domosdoshme sot që ne të kemi një jetim pasuror për gjithë politikanët që kanë pasur shumë pushtet në Shqipëri. Plotësisht dakord. Okej, okay, shikoj se dua mos ta mbaj vetëm ndjes Anton, sa të thotë diçka fatosi dhe pastaj ta lë të lirë. Po. Diçka të vogël. Shikoj, në fakt ishin dy gjëra që të dyja dolën gjatë bisedës së zotit Shabani dhe kolegut Abilekaj. Atëherë, po nis nga e fundit. Fëmijët janë shtetit i ka çuar dhe Ilir Meta dhe madje ja shtetit i ka fëmijët i ka dhe me të gjitha ato terezitë veta të ngritura, por nuk kanë vëmone. Po s'ka nikur si puna ime, domethënë këtë desha toja. Kjo është numër 1-shi, kurse ajo gjëja tjetër që do thoja në lidhje me hetimin, ato copëzat e hetimit. Kam pasur rastin, pra se unë u thrita nga SPAK dhe e pash dosjen e Metës, jo e lexova, të mirë kuptohemi, vetëm thjesht pash ato fashikujt, dhe dosja e Metës atëherë ishin gati 3 pirgje të mëdhenj dosjesh nga 1 metër e ca, do më thëtë të mbështetura në mur, në rast aty në mur. Kështu që mendoj që SPAK-u ja ka bërë hyzmetin kësaj pune, ashtu si që themi ne popullor, që ja ka bërë hyzmetin tamam, pasi është përpjekur dhe çdo lloj detaji që dilte përpiqej që të bënte një fashiku më vete. Pra çdo detaj ka nga një fashiku. Dhe fashiku i kuptohet që domethënë mund të ketë dhe detaje të pa përdorshme, detaje të pavlefshme, ndoshta edhe detaje që mund të jenë dhe përkundër të kësaj pune, pra përkundër akut. Po gjithsesi hyzmeti i është bërë tamam nga të gjitha anët. Pra çdo lloj detaji, çdo lloj deklarate mediatike, çdo lloj
le temi e folure, çdo lloj përgjimi, çdo lloj pjesë nga dosjet e tjera, pra që ka pas dieni, janë marrë dhe janë vendosur. Pra është marrë shumë seriozisht, po thoni, kjo është ideja. Seriozisht, është punuar për dosjen e Mecës, kam përshtypjen se është punuar nga tre prokurorë, përfshirë prokurorin, dhe disa, le temi, dhjetra hetus. Në mos gaboj, Koka, Sotir Klapi, Dumani dhe Kraja. Okay, po, është e qartë. Edhe thoni që çështja është marrë tepër seriozisht dhe ka pasur dhe hetues edhe prokuror të çështjes që janë kujdesur për të. Mirë, Fatos, të përshëndes dhe të falenderoj shumë për sot. Falenderoj dhe ju. Faleminderit shumë. Për pak çaste do kemi publicitet dhe do të na bashkohet në panele dhe Esmeralda Demira, e antare e Partisë së Lirisë.